Këtë premte në privé, Ermal Fizulau zbonjon një prej momenteve më të vështira të jetës së ti. S'është e vërtetë, është akom diçka. Lëpsa një smundje. Kush po martohet e kush po sjell një super bashkëpunim ndërkombëtar. Kush është bardhi reperi që pushtoi top listat e vjeshtës. Për artistat e vjetër kom shumë respekt se cili e ka bot vetën, po është koha me ardhë. Gara në Eke Yllin vazhdon me sfituesve të 4 javëve të para. Një dit nga pritje ëmbël e larta Jakupit. Tani kena fillu me faktin, një tregu që tash edhe ky ka me pas një bebë në shpe. Cili reper shqiptar duhet të pensionohet si pas Nushit. Këto dhe jo vetëm të premten me fillim nga ora 22, prive, emision me Libertas Pahiun.